Nuk rrishtin atentatet me eksploziv ndaj makinave apo edhe drejtuesve të tyre. Pakor pas shpërthimit në kryqytet, një sasi eksplozivi është vendosur automjetit të kryetarit të komunës Golem në Kavaj, Agrona Galliu. Fatmirësisht, eksplozivi nuk ka shpërthyer, pasi ka rënë në tokë në momentin kur kryekomunari Galliu ka lëvizur automjetin. Menjëherë forcat shumta të policisë kanë shkuar në vendngjarje dhe kanë rrethuar zonën për të bërë të mundur edhe çaktivizimin e eksplozivit. Ndërkohë policia ka nisur hetimet për identifikimin e autorëve dhe për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Agrona Galliu është zgjedhur në dy mandate në krye të komunës Golem.